las bocas. Robi më ka thjellë pikërisht aty ku ai dëshironte. Përpinë që mjegull do të shkadrojët gjatë fundit të përbaljes, duke mos më lënë atë tjene vazhdim. Unë nuk di se çfarë të bëj. Si mund të përbaloj ata? E pranove se je një dështak? Vendos dy letra me këtë poshtë dhe mbyll radhën time. E gjitha jo përpjekje nuk ishte asgjë për të tërguar. Me sa duket ku ajo të mbaroj. Fillimisht unë aktivizoj efektet e shpejtësisë së botës së dytë. Duke hequr 10 numërues shpejtësie, unë mund të nxjerr letër në fushë. Duaj lam të mirë të dashurit tënd, krahërat aurorës, dritave të veriut. Dhe tani makineria perandorake e arit sulmohet direkt Crown. Ti nuk mund të ndalosh tempullin e shenjtë nga ringjallja. Wow, Jacobi është gati duke nxjerr nga loja Crown. Nëse ai goditet nga ai sulm, mori fund. Bëj diçka. Jepi bombardimi final. Oh jo! Pa shikojnë atë, në sekundën e fundit, një nga përbinçat e Crown doli nga kërkundi për të vepruar si mburoj. Kur përbin që ytë më sulmon direkt, unë mund të thras giblin kra përcëlluesin nga dora ime për të marrë sulmin. Oh, sa e mërziqme. A i arriti që të ndalon të ata? Më falë gibli, por përbjekit e tua nuk do të shkojnë kotë. Spulloj letën time të kur të rritë kra erdin hakmarje. Kur një përbin dësh me kra me më fakt pik sulmi se një mi si gibli shkatrohet në bedej, unë mund të thras dy kra erdë të dojsh përbin që në fushë. Më pas aktivizoj letrën e kurtit shpërthimin e zi. Kam dy ose më shumë krahërët në fushën time. Unë mund të aktivizoj shpërthimin e zi dhe të rejsh dy letra nga papuja ime. Kundër të gjitha mundësive, Crowe ka dalë mrekullisht duke nxjerr dy kombinime shkatërruese. Vetëm për të treguar se nuk mund ta mposhtësh një fjalë të mirë. Sulmi im nuk ka mbaruar ende. Dhe duke thërritur një përbindës në pozicion mbrojtjeje, ti ke përmbysur fatin tënd. Çfarë do të thuash me këtë? Dua të them se aktivizoj aftësitë veçanta të makinerisë së Arit. Një herë në radhë, përbindëshi që makineria e Arit ka përvetësuar, mund të detyrohet të sulmoj përbindëshin tënd. I do të sulmosh me dragojin e Xhekut tani? I jepi përbindëshi që sharak i bashkimit, eliminoje shokun e skuadrës tënde. Tani kukulla ime do të shkatërroj ty 2700 pikë dëmtim shpues. Sa pikë? Merë zemrimin e shokut tënë. Normalisht, përbindësh i bashkimit që makineria perandorake përvetsoj, nuk mund të sulmonte ty direkt.